Të nderuar familjar, miq, artist, që dash shpati. Sot jemi mbledhur këtu me dhime që s'ka fjallë. Me një përshllëk që as koha nuk ka fësita ta mbush. Ikja e shpatit nga ka tërditur të gjithve. Sepse na iku një njeri që nuk duhet të ikte. Na iku një zemër e pastër, një shpirt i butë, një dritë që nuk përshon të kur së ndryshuari. Shpati ishte prej atyre njerëzve të rrallë, që Zoti i sjell në këtë botë. Dhe prandaj, sot, dhem ka shumë. Dhem sepse humbëm dikën që nuk gjemë, dhem sepse ishte njeri sinqer, i pastër e i drejtë. Sot secili prej nesh ka bart brenda vetes kujtim për shpatin. Një moment, një buzëqeshje, një fjalë, një natë muzike, një takim, një humor të tij. Shpat, miku i dashur. Njerëz si ti nuk largohen. Ata thjesht kthehen në dritë. Dhe dritën tënde ne do e mbajmë me vete në çdo këngë që do të dëgjojmë. Në çdo kujtim që ndajmë, në çdo moment ku na duhet një zemër e pastër për ta kuptuar çka është dashuria. U pret në paqe shpati i bardhë. Lavdi kujtimi shpatit. Një njeri që na la shumë më shumë se sa mori. Faleminderit.